A ka mungesa, ka pas dhe do ketë mungesa. Këtu nuk kam se ta fshejmë fare. Të smunesh me kancer nuk do të thotë që ti je pa aftë për punë. Unë do të them që jemi vend i vetëm në botë që nuk kemi rat pritje. Në një kohë që skandalit e onkologjiku shende një alarm, shefi onkologjiku Silvana Ciliku tha në Komisionin e Shëndetësisë se të smurët me kancer janë të aftë të shkojnë në punë dhe nuk ka nevojë që të marrin kemp. Ne jemi një vend i vetëm në botë që nuk kemi rat pritje. 2-3 javë nuk quhet rall. A ka mungesa? Po ka, edhe të ketë dhe nuk e fshehim. Por problemin e kempit un kam opsionin tim. Të smurësh me kancer nuk do të thotë që je pa aftë për punë. Ah, kur e duke vdekur, tu pa fe ndryshon, u shprej Ciliku. Ajo hodhi poshtë dy akuzat e rënda që janë artikuluar sa fumi në media nga opozita, për edhe nga ish mjek pranë onkologjikut. Unë nuk mund të parmej dy gjëra, që ne nuk kemi shërbim radioterapie dhe po na vdesin kolegën nga rrezatimi, dhe së dyti, nuk pranoj dot të themi që mjekët ulin dozat, u shprej ajo. Në spitalin onkologjik, siguroi Ciliku, nuk ka rrezatim dhe ndërhyre tek medikamentet.